Le të vendosim maskën ton, ndërkohë që dhe ata të Big Brother bëhen gati dhe diskutojmë se kush do të eliminohet. Beniada, Arjola, Einxhel apo Donaldi, e dim që nuk do të jetë Donaldi. Duhet realizoj atë liftin magjik që ju bëjnë makeup artistët vajzave të Big Brotherit. Sapo kam ardhur nga puna, kështu që mund të kuptohet gjendja ime. Kjo bluza është bërë gri duke u larë me të zezë, sepse normalisht është gjysmë zezë, gjysmë bardhë dhe me këtë backgroundin u duka shumë gri, por e ignoroj. Si jeni ju? Sot është premiera e Big Brotherit që mendoj që do të eliminohet Einxhel. Dhe thash të bëj një video se e meriton. E shkreta nuk është e shkret. E meriton që të flasim pak para se të largohet, se sigurt që do e nxjerrin. Kush mendoni ju se do të eliminohet? Më shkruani poshtë. Unë e kam ndjekur vetëm gjatë Prime-it. Çdo Prime e kam parë. Për fat të mirë ka qenë orë të gjata sepse unë kthehem në punë orën nga puna shumë vonë, orën 10 dhe shoh gjithmonë deri në orën 1 pastaj se shoqëria kanë qenë 3 orë ekstra. Edhe e kam ndjekur por asnjëherë se çfarë ndodh gjatë ditës, video vetëm çka ka dalë në TikTok sigurisht. Dhe në fillim isha fan të shumë madhe e Donaldit dhe Borës. Mos filloj pastaj me punën e triksës. E përhapa unë këtë? E përhapa. Kisha harru se qa bën konturi njërës. Merë një palet konturi. Nuk e di po make-upi që kishte Beatrixi prime-in që shkoj isha, wow, do me thënë ku mund të abidhe unë këtë filtrin live. Duke sigur kishte një filter, do me thënë dhe ishte live. Unë kam linje me 9 janar, si Bora. Ajo është me madhe se unë kështu që do them si ajo. Edhe sigurisht që e kuptoj Borën edhe ishte një moment aq magjik u bën nami online, video, TikToku, kur patën ato puthjen, u takuan edhe ishte shumë nice. Pas ai Donaldit i la trurit rrugës, dhe me thëni i mbolli rrugës, edhe u lidh me Beatrixin e tjerë tjerë. Mund të themi pa frikë dhe në fakt e Big Brother kanë bërë shumë të qartë, i kanë treguar që gjë nga jashtë, nuk ditë se thonë ua informacion nga jashtë, kanë treguar që Donaldi ka qenë më i përfolluri, më i komentuari, më i shpërndari, do me thënë nga banorët. Është personi që e ka mbajtur Big Brotherin, do me thënë është personi që ka bërë Big Brotherin të ishte kjo që u bë, sepse në fillim ishim kush janë këto. Fakti që u përmend Bora dhe erdhi dhe sigurisht e bën me skem, po nejse. Çdo person tjetër ishte një aksesor. Deri momentin që u largua Fifja, se para se momentin që ishte Fifja që kishte mbante gjithë Big Brotherin. Kështu që të gjithë ishim me Donaldin. Momentin që bëri u njohë se që do përdor këtë të zezë, se që nuk e di se që tha mendja për të që më tha mëndja mua, e gënjë o mëndja, nuk e një mëndja. Në ato moment, aji e humbi komplet. U duk që e kuptoj dhe që publiku nuk e deshi, nuk e di ralapsit, kush i tha në një informacion nga jashtë. E kuptoj që publiku nuk e donte. Unë nxitua, unë do pas me shpinë pas muri, nuk e di. Unë nxitua dhe tha që unë e dua këtë vajzë dhe do jemi bashkë gjithmonë. Dhe pasta e kuptoj që publiku nuk e donte, u distancuva, nuk e dinte sa që po bëndë, po më dojta gënjente gjithë situatën, gjithë njerëti që nuk ka asin gjë nejtë. E humbi fare. Dhe jemi në ditët në sotme që kemi një cast tani të Big Brotherit që është Ilirin, Monika, Arjola, me sa di unë këta janë best friends forever, Beniada që është kështu si ur në mes, kemi një cool që është Donaldi dhe një tjetër që është Einxheli. Këta janë personazhet e Big Brotherit dhe në fakt kanë bërë shpesh të lojnë e zinxhiri që s'më zhukur asnjëherë fair, po nejse interesante, me shpëtime dhe të është shumë e qartë, do me thënë që nuk mund të ecësh në jetë pa miqësira edhe nëse janë fake. Kështu që fati i keq i Einxhelit, që e vendosi që në fillim, është që nuk bëri shumë miqësira, sigurisht, kishte kokën e vetë, nuk mund të bësh shumë miqësira. Edhe Donaldi që zgjodhi të gabuara, do me thonë ose çdo kush që me cilin u lidh u afrua Donaldi që tjesë persona të dobët që nuk arriti asë njëri në finale të kjo e fundit dhe ka ngellur tek pull tani dhe ai dhe Einxhel janë njësoj, kështu që po luftojnë. Tani do të tentoj një nga ato penelat e thjesht që sigurisht mos ta marrë kjo make-upi më shumë se duhet. Debati që u bë me Einxhelin dhe Donaldin i la komplet të tjerët jashtë diskutimit edhe kishin ngel kështu, s'po din që atë themi, edhe ishin dhe kështu që si mund ta bëjmë këtë situatën që të jetë sa më keq për ata, po sa më mirë për neve.
Kjo video ishte më shumë për të diskutuar Einxhelin dhe faktin që Shqipëria nuk e ka fare qef Einxhelin. Gjë që nuk më habit, por më zgënjen. Kemi duar trokitur, do thoja, shumë Arjolën, e cila është një vajzë, një grua që si shumë nëna dhe gra ka sakrifikuar, ka punuar, është përballur me momente shumë vështira të jetës, do të them, nga patriarkia që ekziston në Shqipëri, por nuk do thoja që është shembulli më i mirë apo shembulli që duhet të ngrejmë lart, edhe kudo ku dëgjoj që Arjola duhet ta fitojë është sepse e meriton se i duhen lekët apo e meriton se ka treguar nga vetja. Në fakt aty duhet fitosh për çfarë tregon aty, domethënë në debate, në karakter, në nuk e di, jo çfarë ke lënë pas. Kështu që në mendimin tim Arjola nuk do ta quaja si fituese, domethënë nuk do ta quaja si dikush që e meriton fitoren. Thash, nëse ke një argument kundër, mund ta shkruani sepse nuk e kam ndjekur as shumë, po çfarë kam parë nga Prime. Është gjithmonë duke thënë që kam lënë. Einxhel ndërkohë dhe Beniada janë dy shembuj të vajzave të reja e një grup mosh e cila është dhe audienca më e madhe që e ndjekin besë Big Brother, ose që kanë impaktin ndoshta. Pra ndoshta nuk e ndjekin epizod për epizodi, po do t'i ndjekin, ata që janë bërë të famshëm nga aty do t'i ndjekin. Do ndjekin se çfarë bëjnë, do ndjekin se ku diun trendet apo gjërat që ata do të promovojnë. Do më kishte pëlqyer shumë dhe do më pëlqente shumë nëse Einxhel apo Beniada do të ishin vajzat që do ishin në finale dhe ta fitonte njëra. Kemi dy raste shumë të ndryshme. Einxhel ka treguar një karakter shumë të fortë, luftarak. Të drejta apo jo, nuk po i futem kësaj pune, por që ka treguar një karakter të një vajze shumë të bukur të televizionit, që nuk bën asë si përfaqësoren, nuk bën asnjë stereotip tipik vajza, ashtu më thën. As atë gocën si çon, që jo, unë jam kështu, unë jam ashtu. As atë gocën që o, thoj, do më thën, që edhe nëse e një nga këto gota është okej, okay, por janë aq të stereotipizuar sa janë bërë kështu sikur ua, ti je një si ajo apo si kjo. Ka qenë dhe është një shembull shumë pozitiv, një vajzë luftarake që lufton, argumenton dhe qëndron për idetë e saj, qofshin të drejta apo të gabuara, pastaj është pjesë debati. Gjithashtu Beniada ka treguar që më ka pëlqyer shumë rastin e një vajze, pra vetveten, po është rasti një vajze shumë të bukur, të ardhur dhe ajo sigurisht nga vështirësi të familjes, sakrifica, një vajzë të bukur, për shumë të bukur yll modele, e cila është gjithashtu e sjellshme, e duruar, është mbështetëse ndaj njerëzve, është e zgjuar, është komunikuese. Ka treguar që edhe duke qenë një person i butë dhe jo luftarak, mund të pëlqesh nga publiku dhe mund të jesh një simbol pozitiv dhe jo një vajzë të stepur siç ishte Beatrixi për shembull, që u mblodh në ato në eksperiencën e vet dhe po mundonte të kalonte dita ditës. Jo, Beniada e ka marrë si një eksperiencë që po e jetoj dhe në mënyrë aktive, pra unë po jetoj, po luftoj për këtë, për spotlightin, pra po për vëmendjen, për publikun. Monika gjithashtu ka treguar që nuk ka rëndësi fare mosha, po ti e bën vetë veten. Sigurisht është edhe i një profesioni që është shumë i lidhur me të bukur, me pamjen, me kujdesin e vetes etj etj, por që janë të gjitha vajza të kategorive të ndryshme ku ne mund t'i gjejmë vetveten. Dhe do thoja, pse Shqipëria nuk e don Einxhelin? Arjolën e don. Monikën me siguri e don, ose nuk e don, nuk i intereson, nuk e se urren. Dhe Arjolën e duan. Einxhelin jo. Pse? Nëse Arjola tregon që ka ikur, ka luftuar për veten, ka lënë fëmijët apo i ka marrë fëmijët, i themi bravo, bravo të qoftë ty që je munduar të marrësh burrin mbrapa sepse të ka tradhtuar. Themi bravo, edhe ndjen keq për ty, po kur shohë një vajzë luftarake, e themi ajo, ti je shumë, ti je më ambicioze se duhet. Ti kur ke pak ambicie, po, vazhdo ec, bravo, nëse ke shumë ambicie, ajo, ja, që të rritë mendja ty kush mendon ti se je. Dhe problemi numër 2 është që nëse meshkujt janë pjesë e Big Brother dhe kanë qenë pothuajse gjithmonë fituesit, mendoj që kemi pas 2 fituese vajza gjatë gjithë historisë së Big Brotherit, meshkujt kanë fansat dhe vajzat edhe djem. Ndërsa përgjithsisht vajzat, gratë në Big Brother po dhe kudo tjetër, kanë fansa vetëm vajzat. Janë shumë të pak djem që do të mbështesin dhe thonë unë duaj që ta fitoj Einxhelin apo unë duaj që ta fitoj Beniada dhe mos thoni Ilirin apo Donaldin.
që janë dy meskuj, janë dy burra që okay, kanë debatuar, Donaldi e ka humbur fare, ka dalë nga orbita, mund ta diskutojmë në ditë tjetër, po e meritojnë. Se se meritojnë, nuk jam që du ta meritoj një që se ka bërë simbol, apo du ta meritoj një vajz. Dua një finale me vajza. Jo, nuk jam tek fakti që është vajz. Jam tek shembulli pozitiv. Dhe Donaldi nuk ka dhe një shembull pozitiv. Ka dhe një shembull që fluturon nga tjetera dhe që nuk rindot vetëm, duke që si person vetëm që është komplet i humbur. Ishte i humbur dhe kur kishte njerëz, po nuk i kishte vërtet aty, se nuk kishte njerëz tamam. Persona e vetmja që pas që sikur ishte një styll për Donaldi dhe e kuptoi direkt se ek zona apo nuk qëndroi mjaftueshëm, kështu që je. Do më pëlqente shumë të më shkruani te komentet post, çfarë mendoni ju, kush mendoni se duhet eliminohet dhe pse, nëse mendoni që Angel nuk e meriton, që është mashtruese, shkruajeni pse mendoni kështu. Unë mendoj që në botën e spektaklit ka shumë gjëra të pathëna, ka shumë gjëra që ti duhet të bësh sikur nuk ka ndodhur gjë dhe të vazhdosh, sepse bota këtu është aq e vogël sa ti merr vesh, edhe mundësit janë më të pakta, njerëzit janë ata janë 2-3 njerëz dhe me ato do të merresh, si do të pëlqen apo jo. Nuk ka njerëz që ka plotësisht të drejtë dhe plotësisht gabim, secili ka anët e veta. Unë Ilirin po thoj se nuk e kam ndjekur për asgjë, vetëm është of që bën kështu si ka posh. E shoh Ilirin që sikur prej çdo prime që do më ndjeni dhe sot preferuar. Bravo. Do më jepni ato lekët si përfundim. Thank you. Kaq. Ndërkohë Donaldi është kështu. Ku të hapë në i muhabet, Bora, nga ti rastë, Bora, Beatrixi, Bora, ditlindje në muzik, do i këngë për ditlindje, okej, okay? Balon. Tregojnë në fakt edhe moshën, edhe pse nuk do thoja se moshën, tregojnë thjesht që është i papjekur. E me ishkujt janë dhe 4 vite më të papjekur se vajzat, kështu që, anyway, kjo ishte videoja, për të rregulloj pak edhe vetë vëllai me një gjë, që mos më shihni kështu keq fare. Kam edhe këto makarona që kisha bërë në mëngjes, do t'i ha tani. Edhe uroj t'i ketë pëlqyer kjo video. Ishte shumë e rrëmujshme, e di, por ishte kështu në moment të fundit se thash të bëj një video të shkurtër para se të eliminohet Angel. Unë nuk dua të eliminohet, unë dua ta fitoj Angelit. Pse mos ta fitoj? Ta fitoj Angel. Por pres që ta eliminoj, sepse është eliminuar dhe herë të tjera më parë. Nuk po diskutojmë se kush i eliminon konkurentët. Do ta eliminojnë, po do thoja pastaj kush do bënte debate në shtëpi. Kështu që uroj të eliminojnë, do të ishin Arjolën. Arjola nuk po bën asgjë. Të paktën Angel do bëj debate. Duk do jetë vetëm Donaldi dhe Iliri, se pastaj goca do jenë në mundot Monika të bëjë ndë një debat në kështu, po dhe në qëtësi edhe dhije që ta fitoj Iliri. Kështu që të pakën të jetë edhe një vajzë që nuk do rëndë që ditën e fundit nuk do pushoj se luftuari për ta fituar. Edhe meriton të jetë në finali dhe meriton atë pagesën që është për finalistët. Kështu që më shkruani dhe nëse ju pëlqeu kjo video, bëni like, bëni subscribe nëse është hera juaj e parë në këtë kanal. Unë bëj gjithmonë video rreth beauty-t, produkteve, rekomandimeve dhe gjithmonë diskutoj gjërat që ndodhin aktualitetet në lidhje me të rinjt në Shqipëri. Shihemi në video tjetër. Mua.